Përshëndetje, jam Hajreddin Pireci dhe shkurt më thrasin Dini. 30 vjeqar dhe jetoj në Austri, jam nga Prizreni. Jam për momentin menager në McDonald's në Austri. Për kësa eksperiencë po pres që të sfidoj veten dhe t'jam vetë vetja. Kur t'gzona zakonisht, gzona pikzimi këcajnë hava. Pas debatit, unë e qetësona me muzikë. Nuk ju vëmë këthuj dhe i tani, po nuk dhjetë. Shë martu me këngëtarën Dafina Dauti. Familia dhe qika, gjithashtu dhe atë shoqënia që e kam. Vetin që e kam është emocionin, emocionin e kam shumë që ta e kisha hekë për vetës. Nëse makinatin eja dhe për balë.